Kush mendon se kremrat kundra diellit arrin të bëjnë mrekullira në mbrojtje të lëkurës, gabohet. Mjekët dermatolog sqarojnë se edhe kremi më i mirë, me faktor mbrojtës 50%, nuk do të arrinte të mbronte fëmijët më shumë se 2 orë në ditë pas çdo lëkurë, dhe kjo nëse ata nuk futen në ujë. Kremi nuk jeton dot më shumë se sa në 120 minuta. Ka teori që thonë edhe më pak se aq, por unë po i referojmë gjithmonë në OBSH-s dhe rekomandimeve të saj. Pas 120 minutave duhet riaplikuar. Nga ana tjetër, në qoftë se individi futet në det, apo djersin, qoftë edhe 5 minuta po të ketë në vendosjen e kremit, duhet ta riaplikoj. Vetëm në qoftë se produkti ka të përshkruar termin water resistant apo rezistent shumë ndaj ujit. Mjekja dermatologe Eriona Sheu, specialiste në QSUT, sugjeron të merre masa mbrojtëse shtesë për fëmijët edhe gjatë kohës që janë në çadër apo në një stre. Nisur kjo dhe nga nxehti i pazakont që po përjeton vendi me temperatura që arrin deri në 41 gradë Celsius. Unë do të rekomandoja që të vishej një t-shirt i bardhë, pra një bluzë pa mbukum me mëngë. Dhe në ato orët e pikut, në qoftë se është e pamundur ta marrësh fëmijën dhe ta fusësh brenda, sepse po bën ato plazhin ditor, le të themi, të rri në çadër i veshur me t-shirtin e bardhë. Syzet e diellit gjithashtu nuk duhet të mungojnë dhe nuk duhet të mungojë edhe kapelja. Për specialistën, asnjë fëmijë nuk gëzon mbrojtje ndaj rrezeve UVA dhe UVB, pavarësisht pigmentit të lëkurës. Jemi të çelët, sy të çelët. Flok të çelta, ruajtja duhet të jetë maksimale. Njerëzit me lëkurën më të errët të mundshme, edhe ata kanë faktorin e tyre mbrojtës i cili duhet të jetë minimumi 6 apo 8 SPF-ja, jo sun protecting factor. Por kremrat mbeten vetëm aksesor ndihmës që ofrojnë një filtr mbrojtës për disa nga rrezet e dëmshme, por pa një ndikim në ruajtjen e balancës së lëngjeve tek një trup që ekspozohet në diell. Largohet sasi e madhe ujë nga trupi, kjo përbën një rrezik goxha të konsiderueshëm. Të paktën 1.5-2 litër ujë do ishin të domosdoshme për trupin e tij duke konsideruar që humbjet janë të mëdha. Unë ndjej që jam i etur, në moment duhet të konsumoj. E njëjta gjë duhet i thuhet dhe fëmijës. Sot shkenca mjekësore ka treguar se një mbrojtje mirë e lëkurës në fëmijëri do të ulte në maksimum rrezikun për një kancer të lëkurës pas të 50-tave. 25% e dëmeve që bëhen në lëkurën tonë në mosha madhore vijnë si rezultat i keq ekspozimit në fëmijëri.